Vite pas pandemisë, riti fetar i epitafit është rikthyer në qytetin e Durrësit. Besimtarët ortodoks në Durrës kanë marrë pjesë në mbrëmjen e së premtes në kryerjen e udhës së kryqit, apo siç njihet ndryshe, si lëvizja e epitafit të Krishtit në përqytet. Në kishën e Shënvlashit është kryer riti i epitafit, ku kanë marrë pjesë besimtarë të zonës, por jo vetëm. Është ky një rit fetar që kisha organizon në mbrëmjen e së premtes së zezë dhe që synon të shpreh dhimbjen e besimtarve për kryqëzimin e Krishtit. Ceremonia e epitafit në Durrës nisi nga kisha ortodokse e Shën Astit dhe Shën Pavlit, përgjatë rrugës tregtare
për të mbritur një qendër të qytetit, duke përfshirë në ceremoni dhe shumë qytetarë. Lëvizje se epitafit në qytet i paraprin shërbesa e orve të pësimeve të Zotit Jezu Krish për të vijuar më pas me të tjera shërbesa që kulmojnë me kremtimin e Pashkës, festës më të madhe të besimtarve ortodoksë.